sponsorin, se nuk është se kemi ngel gjithë me bë makarona këtu apo me bë eksperimente. Është për sponsorin, për shfaqjen, për publikun. Po doni rrini, po doni mos rrini. Po normale. Atëherë, veç një sekond, a ka mundësi, ju lutem një sekond. Pikën frasë Ina. Atëherë. Ina, qohë për makarona shpejt. Okej, atëherë, siç e dim dhe siç e dini, makaronat e zakonshme priten në prerëse të thjeshta, kurse pasta premium, siç është pasta Ola, pritet në prerëse bronzi. Kjo do të thotë që makaroni është i ashpër, edhe salsa nuk rrëshket. Dhe ne për këtë arsye kemi dashur me provu me bë me 3 salsa që me pa a rrëshket ajo. Dhe siç e shihni, salsa nuk rrëshket dhe shifet shumë bukur që qëndron tek pasta. Dhe jo vetëm për këtë arsye, por ne deshtëm, me qenë se pasta Ola është një pasta italiane, deshtëm edhe me përfaqësu flamurin italian, i cili është me ngjyrë të kuqe, me ngjyrë të bardhë dhe me ngjyrë të gjelbërt. Përveç se përfaqëson flamurin italian, këto 3 ngjyra, e kuqja përfaqëson dashurinë, që do të thonë kjo pastë është gatuar me dashuri nga unë dhe Brikena. Ngjyra e bardhë përfaqëson paqen dhe harmoninë në tryezë kur hahet me familjen, ndërsa ngjyra jeshile simbolizon fatin. Dhe me qenë se jemi te fati, unë shpresoj ta fitojmë këtë sfidë, se Boli është single, edhe me qenë se Venecia është edhe një vend i dashurisë, shpresoj që Boli ta gjej dashurinë në Venecia. Se unë e kam gjetë fatin Big Brother. Dhe tash ta provojmë. Bravo! Pa çfarë de Marigos. Bravo. Jënë vemat, Boli, A don ti? ka ngjyrë enda, bardha jeshile. Okej. Po.